rruga bot. Kan kohë mi të 2 vjeta kemi ngelë të rinë kanë të gjithë. Kush e njeh s'ka s'ka një lloj kushti, çka kushti? Kush i bë? Po po me llavën e mi bë kështu. Ja të thot nëna. Vet nuk ka. Po, vjen. Vetë vjen atë. Se kam të një ndërhyrje zemër se që mund biri frak. Ja kështu i thaj. Si, pse mos sabaton? Ne të dyja duam. Ku ka një fare, shikoni si është. Dalim, erim 20 milek naft. Pas cilek s'marim. 20 atje, 20 atje, 20 atje, nuk kam. Pazare kam baruar të gjithë rinia ka ikur. Ka një ngellim 5 veta pleqeri. Që të me pleqeria? Ku do shkemi në të shkretë që i bëjmë të rekti? Vedëm zarar, vedëm kuaj kokë poshtë, në kokë poshtë. Si vete puna? Mirë, mirë kemi shëndetë. Pra, në shëndetë i duhet i pari. Pak sa pera do i pagojnë. E shmime të... Janë lartë shumë, vera, vejme, kjeri. E vi, e vjen këtu të e kështë rejnë. Po mirë, mirë themi nga e kegjene, ku ka lekme? Ka lekë. Lekët i ka marrë ku qetra. Dhe vjetë në mërë dhe taksën aji edhe prapë djelin, okay. Mali prishet. Ja, kjo është Shqipëria. E para një treg që të punohet gjithë javën edhe me kushte normale, njerëzore. Jo në diellë në Ku e mine? Ore, suksese, faleminderit. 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 Po do ta kthejmë se erdhi ora. Nuk ka ku të vëmë. Nuk ka ku të vëmë. Do të çoni u bllokuas po ikin dot as makina. Puna si ka vajtur? Po hajmë, janë shumë shtrëngja. Na shtrëngtuar ai sa Apo janë? Ska asë njërë sa asë lekë, po më shka bukë. Pensioni, 20.000 lekë pension. Ja, pensioni, njërë të su me qeli, para me lekë. Me dhe po sëra, mirë për atë taj. E kuptava. Ne marim, të shtrojnë një dhe nuk e shtrojnë. Si shkojnë punët? Ka, mirë, jo shumë mirë, po mirë. Ka njërë za, jo? Po, ka moshatar, të rinë jo. Brez të rinë nuk ka. Puna si vetër? Dobët. Ja, po dhe unë po i shikoj të blejë. E si ka ngellu pleje, plejve, edhe mishë të pjeku, pa lekë të jepë se handa të, s'ka handa më të shumë. E vetë një asë gjithë jesë vetë është një shara, numëri një. Jo me kalamak dhe të kërë personisë. Në arrojnë ata, se përna vëtik në ata, në amonë në ne më mrapa së pasë qajtë. Punët, si venë? Ja, si e shkruaj. Dobët. Po në qofë se kjo punë do ishte gjithë javën edhe në një treg më të mirë, si do ishte? Ishim dhe në mirë dhe ju do ishit më të qetë. Për vendin tonë punon e gjithë bota, po për ne kush punon? Qyshe dhe më tepër, deri në fund ka vajtu. A shimë mëse punon e para.